Njoftime pune mbi pozicionin agent, agente shitjesh dhe menager. Kompania Lindja LSHPK është interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent shitje në teren. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune të mëparshme, preferohet kryesisht në distribucion, të ketë aftësi shumë të mira komunikimi dhe të punoj në grup. Ofrohen paga konkuruese, ndërkohë ky njoftim vlen për qytetet Tiranë, Elbasan, Korçë, Pogradec, Lushnje, Berat, Fier, Vlorë, Gjirokastër, Sarandë, Shkodër dhe Lezhë. Kompania Lindja LSHPK ndodhet në Tiranë. Ju mund të dërgoni gjithashtu CV-t tuaja në adresën e emailit info@lindiviz.al.com. Ose mund të kontaktoni kundrejt numrit të kontaktit 069-74-06-020. Kemi një tjetër aktivitet, është firma Dermoten, gjithashtu është interesuar të punësoj një punojnëse në pozicionin agente shitjesh. Aplikantja duhet i përkas moshës 25-20 vjeç, të jetë një individ serios dhe i komunikushëm, ndërkohë ofrohet një pagesë prej 50.000 lekë të reja së bashku me përqindjet. Njoftimi vlen për rrethet, por dhe për qytetin e Tiranës. Ndërkohë firma Dermoten ndodhet në bllokun Kintash në Laprak në Tiranë. Ju mund t'i dërgoni CV-t tuaja në adresën e emailit arben.jona11@gmail.com ose mund të kontaktoni kundrejt numrit të kontaktit 069-62-32-229. Kompania CAS Albania gjithashtu është interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent shitjesh. Aplikanti duhet i përkas moshës 20-25 vjeç, me ose pa eksperienca pune, me ose pa makinë. Prioritet kryesisht kanë ata aplikantët cilët kanë makinë personale, punohet në çift, ofrohet një pagë bazë bashkë me përqindjen mbi shitjet. Ndërkohë, kompania CAS Albania e lëshon këto njoftim për të gjithë Shqipërinë. Ju për çdo informacion të mëtejshëm mund të kontaktoni gjithashtu dhe në numrin e telefonit 069-61-62-886. Kompania R&B Albania është gjithashtu interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent shitje. Ndërkohë, puna do të jetë në teren, aplikantët mund të jenë me eksperiencë ose pa eksperienca pune. Është e preferueshme t'i përkasin moshës 20-30 vjeç, të zotrojnë patent të klasit B dhe një makinë personale, ndërkohë ofrohet një pagesë një pagë bazë së bashku me përqindjet, karburanti ofrohet nga vetë punëdhënësi dhe mbi të gjitha kompania ofron trajnim falas. Atëherë kompaninë Arn Bilbenja, ju ta gjeni në rrugën Aleksandri i Madh në Tiranë, mund të dërgoni CV-t tuaja kundrejt adresës së emailit gerti.sro@gmail.com. Ose për çdo informacion tjetër më të detajshëm apo të nevojshëm për ju, mund të kontaktoni kundrejt numrit të kontaktit 068-50-77-888. Sërish kompania R&B Albania është interesuar gjithashtu të punësoj agjente promocioni, kryesisht për elektroshtëpijake. Aplikante duhet i përkasin moshës 20-28 vjeç, të jenë të shkarta, ambicioze, të kenë aftësi shumë të mira komunikimi dhe bashkëpunimi në grup, ndërkohë puna do të jetë në zyrë, ofrohen kushtet të mira pune, ofrohet një pagë bazë së bashku me përqindjet. Kompania R&B Albania ndodhet në Tiranë, ju për çdo informacion të detajshëm mund të kontaktoni kundrejt numrit të kontaktit 069-33-26-04. Pasteqeri Pasha Turki është aktiviteti i radhës, gjithashtu interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent shitjesh. Aplikanti duhet të ketë eksperienca pune, t'i përkas moshës 27-40 vjeç, ndërkohë ofrohen paga të kënaqshme. Njoftimi vlen për zonën e Veriut, linja Kamës Shkodër dhe për zonën e Jugut në linjen Fier Sarandë. Pasteqeri Pasha Turke ndodhet në Tiranë, ju mund të kontaktoni gjithashtu me të për të marrë informacion të mëtejshëm në numrin e kontaktit 068-60-34-428. Kem një firmë private, gjithashtu të interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent tregtar ose agente tregtare, me ose pa eksperienca pune, kushti vetëm në shtë kenë patent. Ndërkohë ofrohen kushtet të mira pune, ofrohet një pagesë prej 50.000 lekë të reja, së bashku me përqindjet.
Ndërkohë, kjo firmë ndodhet në Tiranë. Ju për të marrë një informacion të mëtejshëm, mund të drejtoheni numrit të kontaktit 069 22 70 079. Kem një kompani gjermane, gjithashtu të interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin menager ose menager e shitjesh. Aplikanti duhet të përkas moshës 21-25 vjeç, të ketë makinën personale, ndërkohë ofrohen paga të kënaqshme. Mbi këtë pozicion pune mund të aplikojnë si djem, ashtu dhe vajza, ndërkohë mund të kontaktohet me këtë kompani mbas orës 14. Ju mund të përdorni numrin e kontaktit për të rënë në kontakt me kompaninë. Numri është 068-83-33-002 dhe kjo kompani gjermane ndodhet në Tiranë. Kompania Bell Group është gjithashtu interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin menager shitjesh. Aplikanti duhet të ketë eksperienca pune të mëparshme në këtë fushë për rjetet e supermarketeve, të jetë i disponueshëm për të punuar dhe jashtë Tiranës, ndërkohë ofrohet një pag bazë së bashku me bonuse. Bell Group gjithashtu është interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent shitjesh, puna do të jetë në teren. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune, duhet të njohë mirë terenin, të jetë me vendbanim në Tiranë, ofrohet gjithashtu një pag bazë. Puna do të jetë në zonën e jugut, kompania Bell Group ndodhet në Tiranë. Ju për të marrë një informacion më të detajshëm, mund të drejtoheni numrit të kontaktit 068 20 56 811. Kemi një tjetër aktivitet, është një firmë kozmetike, është gjithashtu interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin agent shitjesh, ndërkohë puna do të jetë në distribucionin e produkteve të kozmetikës. Aplikanti duhet të ketë leje drejtimi. Pozicioni i punës ka një itinerar ku nisja bëhet nga Tirana për në qytete. Pranohen vetëm ata persona të cilët janë me eksperienca pune, ndërkohë ofrohet gjithashtu dhe një pagesë kënaqshme. Këtë firmë kozmetike ju ta gjeni në Tiranë, mund të drejtoheni gjithashtu dhe në numrin e kontaktit 069-33-02-410 për çdo informacion tjetër të mëtejshëm. Dhe aktiviteti i fundit, i cili është interesuar gjithashtu të punësoj punonjës, është pasticceri suite. Është interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin menager shitjesh, ndërkohë aplikanti duhet të ketë eksperienca pune mbi 2 vite në fushën e shpërndarjes, kryesisht për qytetin e Tiranës, por dhe në rrethe. Aplikanti duhet të jetë i pajisur me leje drejtimi, të ketë eksperiencë në fushën e shpërndarjes mbi 2 vjetë, ndërkohë puna është kryesisht në zonën e jugut, ofrohet një pag bazë së bashku me përqindje. Pasticceria Suite ndodhet tek Bira Tirana, afër tregut ushqimor në Tiranë. Të gjithë ju të cilët jeni të interesuar të aplikoni mbi këtë pozicion pune, atëherë duhet të dërgoni CV-t me fotografi, ndërkohë ofrohet dhe një kontratë e rregullt pune. Mund të kontaktoni gjithashtu dhe në numrin e kontaktit 069-97-09-224. Ndërkohë mund të përdorni gjithashtu dhe adresën e emailit për të dërguar CV-t tuaja, adresa është pasticcerisuite@gmail.com.